Unë me vëllain kemi patur një shkuarje më të ngushtë për të madhit. Me Gjergj. Kanë qenë në Greqi bashkë. Pa. Nuk u ndanja asgjë me atë. Që u përçava unë me atë, ka qenë një trillim i vajzës të dytë, që i tha, unë e kam inqizuar Gjergjajin, edhe ju ka folur fjalë të keqe për ty në shtëpinë e babait. Më merë vëllaj me telefon dhe më thotë, këte, turp të kesh. Morë vëlla, po që në bërë unë këto gjera, si. Po jo, është zari tentë në telefon. Edhe e kishtë e bërë kjo fëmijë. Kam frikë, se edhe këto gjera që i ka rëmuar ajo në telefon, ajo janë trillime, unë nuk i gjithë do të se unë, si jam i kohës të kompjuterit. Të njëtën gjë që më bëri mua, të njëtën gjë i ka bërë dhe tjatit.